Krerët e lartë të policisë, ministri i brendshëm dhe qeveria janë në akuzë për favorizim të trafikut të drogës, për lejimin e rrugëve të transportit të saj, për dhënje imuniteti ndaj grupeve të strukturuara kriminale. Akuza vjen nga një oficer i lartë policie, i cili shpjegon mekanizmin kriminal se si ishin të organizuara bandat e trafikut të drogës në Vlorë pas vitit 2013, lidhjet e tyre me krerët më të lartë të policisë dhe të qeverisë në Tiranë. Oficeri që ka jetuar për shumë kohë këto grupe kriminale deklaron se informacionet ai i dërgonte tek prorët e tij dhe ato shiteshin tek trafikantët dhe aksionet të gjitha dekonspiroheshin. Lidhjet e krimit kanë shkuar deri aty sa oficeri dhe burimi i tij informacionit janë kërcënuar nga bandat dhe nga trafikantët. Tradhtia e policisë në misionin e saj shkon drejt aty, sa dhe bandat e drogës kishin siguruar të dhënat personale të oficerit dhe të bashkëpunëtorit të tij në terren. Akuzat e oficerit që ka hetuar rrjetin kriminal të drogës në Vlorë janë më se tronditse dhe kanë shokuar mbar opinionin publik shqiptar. Deri në këtë moment që po flasim, nuk ka asnjë reagim, as nga policia, as nga ministri i brendshëm, as nga qeveria. Pushteti i bandave, mbrojtja e tyre, imuniteti dhe paprekshmëria, tradhtia që është bërë policisë dhe oficerëve që kanë hetuar trafikun e drogës, është sot çështja më e mprehtë publike, është sot kauza e gjithë vendit. Ndaj qeveria, ministri i brendshëm janë të detyruar të shpjegohen dhe të përgjigjen. Cilat janë bandat e trafikut të drogës në Vlorë dhe lidhjet e tyre me qeverinë? Pse lejohi aktiviteti i tyre? Cilat janë lidhjet e këtyre bandave me policinë dhe me qeverinë? A ka lidhje vetë ministri në këtë histori tradhtie dhe trafiku? Pse kanë dështuar aksionet për ndalimin e tyre? Kush e trafikon informacionin e oficerëve që luftojnë krimin duke vënë jetën e tyre dhe të familjeve të tyre në rrezik? Pse lejohet ky biznes kriminal? Si dhe si ndahen parat e drogës? Krerët e policisë, qeveria dhe ministri i brendshëm janë në akuzë.